U akuzua se trilloi aksidentin e rënd, flet i revoltuar Arian Konomi, në linjë rehat me këto idiotizma. Opinionisti Arian Konomi ka dhënë një shpjegim për të gjithë ata që e ndjekin në rrjetet sociale pasi u aludua se ai kishte trilluar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj. Aksidentin e rënd që pësoi në Jordani. Gjatë një videoje të publikuar në rrjetet sociale, Ariani thotë se është pyetur shumë nga ndjekësit e tij, të cilët e pyetin se si ka mundësi që në videot e postuara, ai shfaqet një herë me dorën e djathtë në allçi dhe herë tjetër me dorën e majtë. Si duket Ariani ka ardhur në majtë hundës dhe na ka sqaruar një herë mirë se si qëndron e vërteta. Tungja tjetra mish, do doja të ndaje me ju një shqetësim, se përveç halleve dhe problemeve që kemi tani, më duhet të lexoj edhe shumë komente në TikTok dhe në Instagram. Me një pyetje të çuditshëm që më thon. Si ta shpjegojmë Arian që një herë ke dorën e majtë në allçi dhe një herë dorën e djathtë? Dora ime në allçi është kjo, është e njëjta. Me sa arrita të kuptoj është problemi kamerës, kur xhiron përpara del me këtë pamje, kur xhiron dikush më del i transformuar krau. Unë e kam formimin dhe pjekurin që të mos sajoj gjëra se nuk u çmenda të shtrohem në spital dhe të vë dorën në allçi. Përse? Se çfarë arrita nuk e kuptoj. Na lini rehat o njerëz me këto pyetje dhe këto idiotizma se s'ua kemi oreksin. Ka thënë ndër të tjera Arian Konomi në këtë video.